Për 20 ditë të qëndrimit brënda shtëpis, Albi ti ke folur pak, dhe kur zgjodhe të flasësh, të martën e kaluar, the diçka e cila ishte e rëndë si pas Romeos. Dhe ndërkohë, pak kohë më vonë, vendose që ta sqarosh atë gjën që i the. Diçka që nuk kuptohet mirë nga publiku, gjithashtu edhe fjalit të llojit do ta tregoj koha, ke për ta parë etj. Janë absurde. Unë dua të kuptoj, dhe këtu gjithmonë kini parasysh që kur them unë flas gjithmonë në emër të publikut, kur eshte ime personale këtu është më njan, dua të kuptoj. Çfarë po bën? Do të thotë, cila është linja jote e qëndrimit aty brenda Albi? Po, tash ideja është si merrem unë kështu si personazh jo funksional të në shtëpi, përdesë për mgrejtë kjo pyetje, do në çfarë po bëj? Jo, nuk merë si personazh jo funksional, merë si personazh misterios. Që do të thotë, nëse ti bën diçka të martën, të mërkurën, kërkon falje për atë gjën që ke bërë, dhe pastaj rri pa folur për pjesën tjetër, ose vazhdon ende me atë pjesën duke... Kur e kam kërkuar falje, unë se arva Romean për termin këllqe, sepse ndjeva që tu në shtëpi, ai term ishte përdoru në tjetër konotacion. Ajo ishte gjithë ideja. Tashi që mos ta zbërthej si fjali, sepse do fillet pasat keq interpretim. Shaka adhesion e ke përdor? Nuk e kurajo guxim. Këllë që ne i themi i diçka e tjetës. Po, kështë thëm kurajo guxim, ose ti e djali lexuar o bërës? Së shtë një kështë? Të shqetsoj. Si? Të shqetsoj. Mua jo gjaj, jo arun jam i lumtur, unë po viktimizuar. Si i lumtur. Kujdoj që ti atuash. Pse, pse, po. Vajzat e shpis, fillove duke dalë në paqë, ky s'ka guxim, pastaj sepse nuk ka guxim për dalë drejt për drejt loj, kaq. Është shumë i qartë që thash. Pastaj unë ndale për një sekond vetëm edhe e këllçe. Për çata, pastaj unë nëse kum kuptu çfarë është kjo fjalë hiç se kum ni asnjëherë. A u sqarove? Kum bazu. Po po, po them pse kuptova. Unë nuk kuptoj diçka tek Albi edhe për disa të tjerë në shtëpi që presin që mos të ofendohesh, mos të reagosh dhe të jesh i lumtur kur të drejtohen dhe të japin opinione që janë në bazë ofendimi. Për të sqaruar diçka Romeo, ty të vrau fjala këllqe apo të vrau opinioni që Romeo që Albi kishte për ty? Aty dua të dal. Mua më vrau gjithë situata me Albin, sepse Albi ka ndin gjithë toko me mua, më përmënd dhe dashurin, më përmënd dhe që kishtë ngellur atri që nuk ishtë vajt e këfilmi pe serios, sepse ne në ndjen dhe shumë afer, po larkë syri, larkë zemës, janë gjitha fjalit e Albit, konsultoj me mua, kur dolim të tretë preferuarit, më kapit e këmba dhe më thot më betë qefi, po vetëm për ty ama, dhe pas gjithë këtyre diskutimeve, pas gjithë kësaj kohe, vjen, më thot mua, s'ke këllqje, se më unë kisha blackout atë ditë dhe nuk i mbaj mend të gjitha, sepse ishin gjitha ofendime, dhe nuk e kuptoj kush viktimizimi im tu, pasaj e di qa nuk kuptoj tjetër të kalbi unë. Albi thot do t'a kuptosh ti, qa të shava unë. Qke dhe se është mirë për ty, le se do të ngrë unë, më li mua të të ngrë. Unë duhet a duar trokas për sjellje në Albin. Dhe pjesa tjetër, kur ishim nuk e bëra të loj me moneda, se që më vjen të krevati dhe më thot, nuk e di si magjistar, ore. Merdi të krevati këto më tha, urime finalist. E pa, shumë, kure, di diçka kështë se di unë, jam unë budala i them të, ore. Qishi, mos, po pse spekullome të të fundit ti? Si? Qfarë theti për të frazën e fundit? Për kë frazë fundit? Po pra, për të që thashë unë finalist. Po, jo finalist i parë, më thëmë. Qfarë kërkove ti nga kjo frazë, pse abuzon? Si qakro, unë kërkove Po, unë të shikoj gjithë kohës, ka një debat, po të shikoni, në shpi, ka një debat, keni një korbë që bje rreth e rrotull debatit, ku ti kapi njerëzit si në mundje, ku ta kapun këtë tjetrin, po kjo tjetri, kur qa defekte shka kjo tjetri, po ti ku të shkoj kjo tjetri? Është shumë i mirë me gestikulimin trupor, po, kjo është agjit, po, pa tjetër. Unë nuk e kuptoj si është ka që qëtë. Si është ka që i qëtë, ola? Shumë i qëtë, jam. Edhe nuk i për mështypje, prap të qeshë, edhe mua më vjen keshë, ola. Shumë i qëtë do vazhdoj të jem për një arsye. Më vjen keshë që unë t'i kundërvijem. Më vjen keshë që unë t'i them se e them. A të dua unë që ti dalësh nga shgua lisa, që ti këtë kesi truk të në shpi. Këtë ke mirësin me njerëzit, dhe në një moment që ti t'jepet një mendin ndryshe, ti pasa këtu fillon vektimizimin,
ta kam thënë herë tjetër, po patjetër. Po ç'është kjo logjik mund ta logjikën po dorë. Po ç'a viktimizim? Në ç'a moment? Di drejt, di drejt. Mos u tregoj mirë me njerëzit tu, mos u trego si e kemi thënë se i babaxhani. Po di drejt. Më para mori Albi, o Albi. Ç'a kam thënë? Ç'a kam thënë unë ty një ditë përpara primit? Aty pasi bëri një debat me Gracianun. Kemi qenë ulur. Ç'a kam thënë? Këto fraza kam thënë. Ndoshta ty dëgjoj, se ndoshta të deo pak ajo për Gracianun. Ty mërzitet, jo jo, s'ka lidhje fare. Të dena një do të kam thënë. Se thashë ndoshta si e mësuar. Jep kohë, jo më jep kohë. Tash din loj. Jep kohë, jepi kohë kohës, kupton? Për të parë për të kuptuar gjithë gjëra. Po s'është nevoja. Çfarë të kuptoj ty unë? S'është nevoja tash. Unë ti kam frikë të bëj një muhabet. S'është kot më bësh sytë mua si. Unë ti kam frikë mos zemër të bëj një muhabet, se shikoj ti qeshur atje, po vetë të ngacmoj prapë më vjen gjyna se them lere se është i qeshur ky, çfarë do të bëj unë ti të skrepi, e kupton? Po them edhe një herë, mos u kti viktimizo kot. Po vetëm këtë kesë s'ke çfarë thua tjetër. Po jo kam çfarë them. Po viktimizo, pse po viktimizo? Po ku? Viktimizo. Po se ti moment që thuat një mendim, një gjë të vjetë kundra. Po çfarë mendimi se ofendim pa kollë, o shoku? S'ke kurajo, si? S'ke kurajo, s'ke guxim, di drejt. Po kurajo thua tani, po pra. S'ka. Kolçja. Atëre, një sekond, një sekond. Për ta qeruar. Për ta qeruar. Nëse ti pret që unë jam okay, dhe të falenderoj tani. Romeo, për ta qeruar sepse kjo është shumë e rëndësishme për tu qeruar. Ç'u do të thot? Ty Albi të martën të thotë që Romeo fshihet pas vajzave. Po. Romeo e ka të vështirë të prerë. Nuk përdor si mburoj. Po pra. Nuk ka orë të argument ofendon. Po perifrazoj. Nuk ka argument, nuk përballet me djemë të shtëpisë e të tjera si këto. Po. Dhe po më pas tha që nuk ka këllqe. Tani unë dua të kuptoj ti je prekur për fjalën këllqe apo je prekur për të gjithë mendimin. Tani kam një pyetje. E kuptova, e kuptova. Për Albit, për fjalën, për unë u preka se mund transformua. Jam i qartë. Jam i qartë. Ti si shpretës ka unë ke për të prekur nga të gjithë këtu. Po ti si sigur që ato që kam thënë unë e mendoj shumë vetë se ke si sigur. Albi, do ta tregoj koha. Ti ke guxim. Ke për ta tregoj. Do ta tregoj koha mbaj mend. Albi, ti ke kërkuar falje për fjalën këllçe. Jo, jo, po si ajo se dëgjova një ditë teksa po pastroja. Eja aty se po spekulohet mbi këtë fjalë, po i thonë Romero se ai fjalë ka të bëjë për diçka tjetër. Tash ti mos ta përmendni se. Jo, e mendoj vetë unë, se jam me mendimin tim. Po jam ajo tash, ne di shumë kur themi çfarë shkolli. Ja, ata vetë meritoni. Çfarë shkolli janë këto i kam thënë. Po pyetja ime, Albi, pyetja ime ishte që ti mendimi tënd që dhe të martën dhe që po e shoh që po e jep edhe sot, vazhdon ti që ndrosh. Romeo tashmë. Për Romeon, po. Romeo tashmë, që nga ai moment ka filluar të dalë nga zhgulli. Ka filluar të jetë drejt. Po, se ky ishte qëllimi jo të mëzirë zhmonë a zhgualli, po më zirë në një formë. Qëllimi im është të që ne kemi mua një atë të tjetër. Po, a i dil nga zhgualli, se dhe të më ofendosht i mua dhe nga zhgualli. Qa e ke parë të pjesë? Këllqet, u ofendove? Po, ore, jam unë normal, apo që ti normal, ore? Po, jam jo, farë, jo, jam unë normal. Qa po tu, ore? Po, lejme të interpretime, qa ka? A ka ndo një brënda shtëpisë dhe të lutëm nëse ka të ngrej dorën, që mendon që Romeo viktimizohet dhe ka simburoj vajzat e asaj shtëpie. Shoh të ngritur shumë duar Roza. Roza po të dëgjoj. Patjetër unë në primin e kaluar e kisha të përmbledhura, kisha shkruar të fletoren time për Romeon edhe i lexova të gjitha mendimet e mia që viktimizohet të bën mizën jo bual, po balen. Kjo është jo më pak se sigurt. Tjetra, Albit ju kërkua një opinion nga Ledioni dhe dha opinionin e ti, që ti thua pse nuk më kapti mua në përcepat, ma thuash, po ma thua ashtu. A ti ju kërkua një opinion dhe dha opinionin e ti. Po ti nuk të bëjnë të shtypje, nuk të majmë, nuk të qa puna thua dhe pjetje e tjetër, qa puna thua? Sa suvonove me e tha, në i gjë tjetër, kishe për të thëndja. Jo, jo, po përgjigju Ledionit, mos umë në përfjallë kotë, përgjigju. Që viktimizohesh, pa tjetër, pa tjetër, viktimizohesh për zë gjë. Ku, një shëmbull, ku? Kapësht e zë gjë, kapësht e të gracianë, në dy kemi që në shokë, një shokë, i përdoj shokërin, për zë gjë. E të ku Ledionit në mësua, edhe jo në Gracianë, sa mori, do të jollën, dhe të regoj që pëshi, Gracianë, nuk në shokë. Se s'kam folën gjatë gjitë në hapë, dhe të lutëm kam të drejtë të jasë me zemi të. Pas pak, Gracianë, pas pak. Të oke. Deri tu s'ke të pika argument. Bëjmë brava, fundi vjetron, gjë Gracianë. O të rumbi paqes, o për rumbi paqes. Një sekund, një sekund. Ti që do harmoni. Oke, doja të
të dëgjoja edhe Dean që ngriti dorën, Dea. Kjo është një bisedë që unë në fakt e kam bërë edhe me Romeon dhe i kam thënë që unë realisht nuk mendoj se Romeo luan rolin e viktimës, por vërtet ndihet si viktimë të gjitha këto situata, por kur unë i them një opinion kundër, unë nuk pres që Romeo të më thojë unë ndihem keq, unë ndihem më ofenduar. Unë dua të më japë argumenta pse ky mendimi im është i gabuar. Dua të japi Rozës një argument pse mendimi i Rozës. Nuk mori as si sëmbë. Nuk mori as si sëmbë. Unë e kuptoj. Ti jap argumenta zgjos. Asgjë. Unë pres që ti të argumentosh. Zgjedhni mjeti ku zgjedhni të flasim. Po, Albi është gabim. Po, pres të dëgjoj nga ty pse është gabim Albi, pse është gabim Roza, pse është gabim Graciano. Nuk dua që ti të ngecesh vetëm tek e ke për të mirë të timen e tje. Po mos më doni ka i sumo i zemra ime. Po jo nuk do duat të gjithë të gjithë debat. Unë duat të gjithë një debat konstruktiv. Nuk duat të gjithë ty që më duat vetëm dhjem keq. Si ma bërë këtë e të tjere të tjere. Duat të kema më shumë se sa arë. Do së ta duhet jetë pa gjakë që mos ta kesa gjakë. Juli. Do së ta në duhet në ndohet. Juli. Shpjegon. Juli të pashë kështë e ngritur dorën, Juli. Ju lutem respektojnë pak njëri tjetrin, Juli. Tani, sa për të sqaru mendimin tim në këtë çështje, sepse kam dalë edhe nja dy. E para, Albi ka drejtën të ketë çdo lloj mendimi për secilin nga ne, sidomos kur pyetet nga ana juaj. E dyta, unë nuk mendoj se Romeo është njëri pa këllqe, nuk e mendoj këtë. E treta, ajo që mund bërë përshtypje në këtë, po them debat, është që pas asaj që ndodhi, ky debat stopoi. Po them vjen keqë. Po. Dhe më thonë, nuk e di edhe, më thonë, edhe nga ana Romeos, edhe nga ana e Albit, që e shof nga jashtë, dhe më thonë, se nuk jam pjesë. Edhe nga ana jote, edhe nga ana Albit, stopoj dhe nuk vazhdoj. Që do thotë, ky nuk kërkoj me logari, a i erdi i sqaroj, po them, thjesht fjallën këllë që sa për... Se pas kursisht e që logari e dhe vërgjone. Por, me përmendimin tim, do thonë, në që se nuk vazhdojnë letë pak, i e dyshimi që do të thotë, unë e kam folë dhe... Ore, si mund të të qamë, që mund të qarë o njënë? Jo, se kam... Unë jam i qarë në të... Ore, me, se të më kuptu. Pra, a i thot një gjë... A i asë nuk të përgjigjë, se unë e kam pyt dhe vetë, Romeo. Një sekundë, Edi, që ta sjeri që i mos të shkuptohëm... është totalisht në hije. Se do të shkuptohëm, pa të jemi, jemi. Po se qove dhe në fund. Unë e kam forë dhe ma atet, se i kena krevat të avrë dhe i kam thonë. Në qovë se ti se vazhdojnë, atërë... Për qa e bërë, Ablak? Po, pikës, ja kam thonë dhe Albit... Po një sekundë, mërë, se do kesh kuptohet, kesh i do thëmë, pas të i sata që dhe në fund. Pra, e kam thonë ati, që në qovë se kjo se vazhdojnë, mund t'i thikë me dy presa. Por edhe nga ana, këtej, në qovë se skërkohet logari, pëse u tha kjo? Po për qare, është ashtë i qare, që ati kërgojmë, se më shakë? Ideja që di kene, o, Romeo, Romeo dhe Albi. Ditë të të fëndojë kolore, ta shimë, mos për të ndonë në shumë. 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 Atere, banor, do doja të dëgjoja pak opinionin e Albit, sepse të Albit, në basë asaj batute, mirë se erdhe në Big Brother. Pra, që në një kuptim, signifikonte zgjimin e Albit nga gjumi. Po, pikërisht. Dhe, do më thënë, i thash mirë se erdhe, sepse vendosit të ndaj një mendim të vetit, jo për qëfar tha. Po, nga gjitha kjo, mënyra se si Albi shkon të Romeo, duke u munduar për t'i sqarua një fjallë, dhe jo vetëm, unë reshta ledzova dhe pash dhe Albi mu duke si frikacak. Mu duk si kur ju të rojsh fjallëve të veta, u të rojsh nga fjallët e veta, dhe mu duk që akuzën që i hovi Romeos, në këtë rast doli vetë. Atë pa këllë që unë e kuptoj mirë, dhe për mua, si me ashkull prekem, nëse do ma thoshe dhe mua. Shku që unë nuk e kuptoj që a do me rëgulluti nga jo fjalla. Ta bëjmë këshua, pa ta bëjmë ashtua, mu duke si kërpo, po dojë t'i kërkoj e pajqe, që shko, unë e bërë dhe një atë, po t'i kërkoj e pajqe, mu duke si kësi, mu duke pak si... Më vjen keqë, i se si këshu, mi shikon në si qa t'i bëjmë t'i do, qa debatit vazhdoj me këtë, mo, se është absurd e e që ka që të thënë, mo, qa sjarimi, mo. Albi, ke të qka për të thënë? Faleminderit shumë, Arber. Për çfarë? Për etiketimin frikacak dhe këto gjithë do të shofim vazhdim. Edhe mua do më të regoj koha.
Pa tjetër, të gjithë do nga të regoj koha. Të, po e them për të mirën tënde, po se didit, a thot laj më vonë. Pa tjetër, laj, do të shofi më vonë. Ori, nuk po shkoj më te i gjatë, vetëm dua të them që uroj që Romeo me këtë lukun e ri sot të nisë edhe një loj krecisht të re. E të ju në të gjarë. Love you, falenderoj shumë.